Unë mendoj që ka qenë e pritshme, sepse është paralajmëruar. Jo me parë që subjekt parlamentar ka me parashtru kërkesë në gjykatë kushtetuese dhe domosdoshmë në këso rrethana kur jemi në fazë të konsultimit kuvendit, normalisht që parashtrohet edhe kërkesa që të vendosin masa për përkohshme që mos ketë pasojë juridike në të ardhmen sa i përket veprimeve që mund të prodhojnë deputetët e kuvendit, por gjithashtu edhe presidenti si dhe vetë mandatari për formimin e qeverisë. Ato të ketë masë përkohshme, unë megjithatë mbetet me parë nëse vlerëson të nevojshme gjykata kushtetuese e Kosovës. Zakonisht gjykata në këto raste vendos ex officio madje edhe sipas kërkesës së parë, por edhe në mënyrë zyrtare vendos që të jap masë të përkohshme për të prezantuar efektet ose të themi ashtu veprimet juridike të deputetëve dhe të kuvendit në tërësi. Por megjithatë unë besoj që këto ditë ose dikur nesër apo dhe javën e ardhshme mund të kemi një njoftim nga ana e gjykatës kushtetuese nëse eventualisht do të vendoset baza e përkohshme sa i përket ecërisë më të tjeshme të formimit të qeverisë së punës kuvendit etj. Kërkesa sot është dorëzuar dhe besoj që kjo kërkesë duhet të trajtohet në një afas sa më të shpejtë, në atë mënyrë që mos të lejohet që të hyjmë në një fazë tjetër ose të hyjmë në një procedurë tjetër të formimit të qeverisë dhe hipotetikisht nëse veç gjehet që ka shkelje kushtetuese, atëherë do të duhet gjykatës të vendosë edhe për të janë gjitha pasojat ose gjitha ato veprime që janë zhvilluar si pasojë e shkeljes kushtetuese, kështu që i vjen edhe dekreti i presidentit dhe formimi i qeverisë nëse do të ndodhte, do të mund të anulojë dhe të shpallej si jo kushtetues. Sinqerisht nuk e kam ankesën, nuk e di çfarë substancë dhe çfarë përmbajtje ka në kërkesën e parashtruar nga grupi parlamentar i tyre. Megjithatë po pamendoj dhe po supozoj që ata janë duke kontestuar mënyrën dhe procedurën e zgjedhjes së zotërit Nevat Rashid si në kryetar i kuvendit, duke u thirrur në gjykimin e fundit të gjykatës kushtetuese, është e qartë që kandidati që duhet të propozohet nga rreth e komunitetit jo shumicë, në këtë rast nga rreth e komunitetit serb, duhet të jetë ai kandidat që propozohet me shkrim nga shumica e këtyre deputetëve të komunitetit serb. Gjykata gjithashtu e ka sqaruar që nëse nuk ka fare propozim, atëherë kryetari i kuvendit mund të aplikojë vetë procedurën e shortit, por në situatën konkrete vret qartë që nuk është kandidati i propozuar nga shumica e deputetëve dhe është edhe nuk është kandidati i cili ka nënshtruar procedurës së shortit dhe rrjedhimisht nuk është i legitimuar sipas këtyre dy elementeve që i përcakton gjykimi i gjykatës kushtetuese. Megjithatë, përgjigjja finale dhe përfundimtare i mbetet gjykatës kushtetuese nëse e vlerëson se kjo është shkelje kushtetuese apo jo, apo edhe gjykata mund të konstatojë që kërkesa është e pabazë dhe rrjedhimisht ta legjitimojë konstituimin e kuvendit dhe rrjedhimisht konstatojë që veprimet e kryetarit të kuvendit kur ka propozuar që të votohet zoti Rashid janë veprime për puthje me kushtetutën dhe kuvendi konsiderohet i konstituar.